Në Shqipëri, disa emra janë kthyer në simbole të misterit. Tre histori në veçanti vazhdojnë të mbajnë gjallë debatet, dyshimet dhe pritjet e gjatë të familjarëve që nuk kanë marrë ende ndonjë përgjigje. Një prej tyre është Ervis Martinaj, një figurë e njohur për jetën publike. Zhdukja e tij pa gjurmë u kthye shpejt në një nga ngjarjet më të bujshme në vend. Ajo që ndezi më shumë debatin ishte fakti se kryeministri Rama, gjatë një fjalimi, ju drejtua Ervis Martinit duke i thënë: "Mos haro se unë ty ta di targën e makinës." Që prej asaj kohe, ai u zhduk pa gjurmë. Familja e deklaron të zhdukur, të tjerë shprehen se Martinaj ka bërë operacion plastik dhe jeton në një ishull aziatik, por asgjë nuk është e saktë. Çdo ditë që kalon, veten shton më shumë tensionet dhe hamendësimet rreth fatit të tij. Një emër tjetër që ka hyrë në histori si simboli një rasti të pasbardhur është Remzi Hoxha. Ai njihet si një person aktiv dhe i angazhuar, me lidhje të forta shoqërore dhe familjare. Familja e tij deklaroi se ai kishte një kaset, u kishte xhiruar takimin e Berishës me Miloševićin dhe disa ditë më pas rezultoi i zhdukur. Familja e tij deklaron se për këtë kaset, dy persona ishin në dieni, vetë Remziu dhe Azem Hajdari. Të dy sot nuk jetojnë më. Një rast tjetër që ka tronditur publikun ka qenë Irena Seli. Ajo po thonte me tragedin e linjës Trieste-Durrës së bashku me bashkëshortin, por nuk spriti kur nga i traged. Irena Seli kishte hipur në traged, por nuk arriti dot të shkelte tokën. Afërmit e saj kanë deklaruar se ajo ka patur gjithmonë probleme me bashkëshortin, pasi ai ishte shumë xheloz, ndërkohë që bashkëshorti ka deklaruar në polici se ai nuk mësoi kurrë se si humbi gruaja e tij brenda tragedit. Hetimet u mbyllën pasi nuk mund të vërtetohej fajësia e bashkëshortit. Tre histori të ndryshme, tre jetë ndërprera në mënyrë të paqartë. Ajo që i bashkon është shpritja e pafundit e familjeve, dhimbja që nuk zbehet me kalimin e kohës dhe pyetja që vazhdon të mbetet pa përgjigje në sytë e publikut. Ku përfunduan realisht këta njerëz?